Pushteti lavdërohet me të arritur edhe 100 ditëve. Kryeministri Mickoski thotë se nuk ka përçarje në koalicion. Filipçe pretendon se deri më tani kjo qeveri nuk ka realizuar asnjë premtim. Kryeministri Mickoski komenton dështimet në rrugën euroatlantike, thotë se nuk do t'ja lustrojë këpucët disa politikanëve europian. Për 10 vjet, 12% më pak student, 33% më shumë profesor. Instituti i Shëndetit Publik njofton se nxënësit e shkollës në komunën e aerodromit u helmuan nga ushqimi i kuzhinës në shkollë. Përshëndetje të nderuar shikues. 100 ditët e para të qeverisjes i ka cilësuar si të suksesshme kryeministri Christian Mickoski. Ai tha se të gjitha tyre që u dha mundësia e realizuan mundësinë e dhënë, pavarësisht se nga cila parti kanë ardhur. Mickoski ka mohuar për çalet brenda koalicionit qeveritar dhe tha se partnerët e koalicionit janë të unifikuar rreth çështjeve strategjike. Ai porositi opozitën që të jetë konstruktive dhe e fortë dhe në vend të akuzave të konkurrojë me politika që do të sjellin një standard më të mirë për qytetarët. Kryeministri Christian Mickoski ka cilësuar si të suksesshme 100 ditët e para të punës së qeverisë, duke thënë se të gjitha atyre që ju dha mundësia, në pjesën më të madhe e realizuan mundësinë e dhënë, pavarësisht se nga cila parti kanë ardhur. Ai ka mohuar edhe një herë përçarjet brenda koalicionit qeveritar dhe tha se koalicioni qeveritar është stabil dhe se edhe përkrah mendimeve të ndryshme për çështjet e caktuara, partnerët e koalicionit janë të unifikuar rreth çështjeve strategjike. Ai porositi opozitën që të jetë konstruktive dhe e fortë dhe në vend të akuzave të konkurrojë me politika që do të sjellin një standard më të mirë për qytetarët. Ata mendojnë se nëse dërgojnë mesazhe të tilla do të sjellin përçarje dhe mosbesim në atë koalicion. Mund t'i shkënjej dhe t'u them se jo vetëm që nuk kanë sukses, por sjellja e tyre forcon frymën e përbashkët. Nuk duhet të kthehemi te këta politikanë që kaluan dekada në politikë në Maqedoni dhe do të mbahen mend për korrupsion dhe shumë tradhti në kurrizë të interesave personale. Nuk do të hynë atë sepse BDI nuk arriti të realizojë qëllimet e saj strategjike në 21 vitet e fundit, pse LSDM përpoq të mbajë pushtetin me gënjeshtra. Më duhet të them të dyja palëve se na duhet një opozitë fortë dhe konstruktive, me të cilën do të luftojmë për politika që do të sjellin standard më të mirë për qytetarët. I pyetur nëse fronti evropian do të kërkoj t'i kthehet shërbimi për faktin se e votuan ligjin për riorganizimin e ministrive dhe ligjin për veqeverisje lokale, Mickoski tha se kjo nuk ka të bëj as pak me çfarë do lloj afrimit të tyre drejt qeveris dhe mbështetja e deputetve të frontit evropian për këtë ligje nuk nënkupton se do të kem bashkëpunim të mëtej me udhëhecin aktuale të BDI-së. Ndërkohë, për ish partin në pushtet, 100 ditë shi pushtetit aktualisht e dështimi qartë. Kryetari LSDM-s Venko Filipçe deklaroi se qeveria Mickoski me 4 ministri të reja dhe mundësi për qindra vende të reja pune partijake. E theksoj se pagat në përgjithësi janë ulur dhe se paga mesetare është ulur për 1.000 denar. Ndryshe nga premtimet për një administratë të vogël, profesionale dhe shtetërore, morëm një qeveri me 4 ministri të reja dhe mundësi për qindra vende të reja pune partijake, tha kryetari i LSDM-s Venko Filipçe duke ju referuar 100 ditëve të qeverisë. Ai shtoi se VMRO-DPMNE, shpik opozita të reja për koordinator kombëtar të paguar mirë dhe kuadro partijake për strehim. Por herë të parë në dogana janë futur 3 zëvendës drejtor të rinj për të kënaqur apetitet partijake të Maksim Dimitrivskit dhe Vlenit. Një partizim i tillë brutal i organeve kryesore të shtetit është shpallje vetëm një gjëje, e kjo është krimi i madh përmes këtyre institucioneve. Në 100 ditë qeverisje kemi kuptuar se sistemi meritor i VMRO-DPMNE-s dhe Zamit në fakt ka qenë sistem meritash partijake. Filipçe tha se pagat në përgjithësi janë ulur dhe se paga mesatare është ulur për 1.000 denar. Ai theksoi se nuk ka rritje të pagës minimale në 450 euro, që siç tha ai, do të ishte realitet sot me LSDM-n. Ai tha se ka degradim të plotë të punëtorëve dhe të drejtave të tyre dhe se po kthehet politika e fuqisë punëtore të lirë.
Dhe derisa pagat po bien dhe standardi po ulet, qeveria as që ka mbrojtur qytetarët nga çmimet e larta dhe lakmia e tregtarëve, masat janë të vonuara dhe jo efektive. Por VMRO do përmanen, interesi tregtarëve është më i rëndësishëm se interesi qytetarëve. Për vetëm 100 ditë dështuan edhe premtimet për reforma në drejtësi, theksoi Filipçe. Kanë premtuar shpërbërjen e këshillave të prokurorëve dhe gjyqtarëve, megjithse e dinin shumë mirë se nuk munden dhe nuk duhet ta bëjnë këtë. VMRO do përmanen nuk ka ofruar një ide dhe koncept real se si planifikon të përmirësoj gjendjen e gjyqësor, edhe pse ka premtuar shumë, shtoi ai. Ai u referua edhe situatës së sigurisë së brendshme. Sipas tij, për 100 ditë me VMRO DPMN në rrugët janë bërë të pasigurta, ku vrasjet, grabitjet dhe sulmet janë të përditshme. Maqedonia e Veriut ndodhet sërish para një izolimi sa përket procesit eurointegrues, ndërsa qeveria nuk ka plan se si të dalë nga qersokaku në cilin ndodhet. Kryeministri Mickoski tha sot se është i përkushtuar në rrugën drejt antarësimit të plot, megjithatë nuk ka një plan konkret se si ta bëj këtë. Nëse mendoni se duhet t'ia lustrojnë këpucët disa politikanëve dhe vendeve anëtare të Bashkimit Evropian dhe se ajo është mënyra dhe rruga e duhur, kërkojnë ndjes, por unë nuk jam bashkëbisedues i mirë, deklaroi Mickoski. Qeveria Maqedonisë së Veriut nuk ka as plan konkret që të vazhdojë rrugën e integrimit evropian, as nuk lëshon pendë çështjen me Bullgarinë. Kryeministri Ristian Mickoski pretendon që do të vazhdojë përkushtimin në rrugën evropiane, por nuk ka bërë të qartë për opinionin se në çfarë mënyre do t'i shpëtojë izolimit. Sipas Mickoskit, argumentet janë në anën e Maqedonisë, pasi siç e shprehur ai, nuk është argument ne jemi brenda, ju jeni jashtë, nëse dëshironi të antarësoheni, duhet të pranoni gjithçka që dëshirojnë ata. Si pas ti, kjo është diktatë dhe ai nuk do të pranoj diktatë dhe shantaje. Nëse mendoni se duhet t'ia lustrojmë këpucët disa politikanëve dhe vendeve anëtare të Bashkimit Evropian dhe se ajo është mënyra dhe rruga e duhur, kërkoj ndjes, por nuk jam bashkëbisedues i mirë. Me mua mund të flitet vetëm në bazë të argumenteve. Unë nuk jam person kokfort, përkundrazi, jam shumë konstruktiv dhe çdo herë që argumentet e bashkëbiseduesit i prin argumentet e mia. Por fatkeqësisht, këto dy dekada, pothuajse dy dekada e gjysmë, nuk dëgjova asnjë argument pse nuk duhet të jemi pjesë e familjes Europiane, ndërsa kam dëgjuar shumë argumente që paraqesin pengesë artificiale, se ne të mos jemi. Sa i përket qëndrimit të partnerit qeveritar Vlen në lidhje me procesin eurointegrues, Mickoski tha se bisedojnë për shumë çështje konstruktive, përfshir këtu edhe integrimin e shtetit në BE, megjithatë latën nënkuptohet se kanë qëndrime të ndryshme për këtë temë. Sikurisht. Gjdoher, edhe në një familje mund të ndodhë që të ketë mendime të ndryshme, por në fund, është rëndësishme që së bashku do të dilin nga i diverzitet. Apo, ka një maksim të bukur e cila thot, bukuria është në diverzitet, por gjdoher dalim si partner dhe gjdoher dalim me gjuhë të përbashkët. Kështu që, prioriteti kësaj qeverie është lufta kundër korrupsionit, prioriteti kësaj qeverie është zhvillimi ekonomik i shtetit dhe ajo që paraqet interes të qytetarëve. Po ashtu, kryeministri tha se po punojnë në reforma gjyqësore për shkak tha se kanë metodologji dhe plan konkret se si duhet të veprohet, si dhe planifikojnë që të konsultojnë edhe ekspertë dhe do të dalin me plan veprimi se si ta realizojnë atë. Numri përgjithshëm i studentëve në 10 vitet e fundit është ulur për 7.023, ndërsa numri profesorëve është rritur për 1.000. Ulëmtimi i Qendrës për Komunikime Civile tregon se universitetet shtetërore kanë pësuar një rënje prej 22% të studentëve, ndërsa universitetet private kanë një rritje prej 56% të studentëve. Numri i studentëve në vend është ulur për 12% ose rreth 7.023 student më pak në 10 vitet e fundit. Më shumë student në këtë 10 vjeçar kanë humbur universitetet shtetërore, 11.150, gjegjësisht 22%. Kështu thot analiza e Qendrës për Komunikimet Civile. Humbësi më i madh me pothuajse 5.000 student më pak është Universiteti Kirili dhe Metodi, kurse sipas fakulteteve, më shumë kanë humbur Fakulteti Ekonomik, Filologjik dhe Ndërtimtarisë, por krahas kësaj universitetet private kanë 4.054 ose 56% më shumë student për 10 vitet e fundit. Rritje prej 20% ka dhe në institucionet e arsimit të lartë fetar. Më shumë interes për të studuar si pas kësaj analize, studentët kanë tek shkencat mjekësore. Gjithësisht, çdo i pesti student dëshiron të bëhet mjek. Dukshëm më shumë student në vend ka tek shkencat medicinale.
Më shumë se 10.000 ose 20% të studentëve janë regjistruar në ndonjë institucion të arsimit të lartë medicinal. Nga shkencët e tjera, krahas medicinës, shkenca e dytë me më shumë student është informatika, me gjithsej 6.065 student dhe e treta, më parafërsisht as student, gjithsej 6.065 është ekonomia. Më së shumti studentë në fakultetet individuale ka në Fakultetin e Shkencave Informatike dhe Inxhinierisë Kompjuterike të Shkupit 4722, në tre fakultetet shtetërore të mjekësisë në Tetov 3354, Shtip 3186 dhe Shkup 2915, si dhe në Fakultetin Ekonomik të Shkupit 2022. Të gjitha universitetet shtetërore përveç Nën Terezës shënojnë ulje të numrit të regjistrimit të studentëve të rinj. Ulumtimi ka treguar se ky 10 vjeçar ka shënuar rritje të kuadrit të mësimdhënësve. Por, krahas uljes së numrit të studentëve, rritet numri i mësimdhënësve dhe bashkëpunëtorëve, vetëm për 10 vitet e fundit, kuadri universitar është rritur për më shumë se 1.000 persona, gjithsesi 1/3. Në universitetet shtetërore ka 26% më shumë kuadër se sa para 10 viteve, në ato private, kuadri është rritur për 45%. Më së shumti kuadër ka Universiteti i Tetovës. Studentët kanë nisur sot vitin e ri akademik, dyert për rreth 800 studentë të ri i hapjet Universiteti Publik Nën Tereza në Shkup. Rektori Zezeqiri tha se kushtet për studentët janë ideale. Në të gjitha universitetet e vendit sot ka filluar viti akademik 2024-2025. Dyert për rreth 800 studentë të ri i hapi edhe Universiteti Publik Nën Tereza në Shkup. Rektori këtij universiteti, Izet Zeqiri, tha se janë të kënaqur me regjistrimin e studenteve të vitit të parë në 8 drejtime të ndryshme. Rektori sqaroi se janë përgatitur maksimalisht që ky vit akademik të jetë sa më i suksesshëm për të gjithë studentët, duke ju ofruar shërbime cilësore. Po kushtet në këtë kampusin që e kemi përgatitur për studentët, kushtet janë ideale. Do të thotë studentët kanë hapësirë për mësim, kanë hapësirë për aktivitete të ndryshme kulturore, zbavitse në kuadër të Unionit të Studentëve dhe është gjithçka e përgatitur që studentët, domethënë, të shfrytëzojnë dhe ne si kuadër, si universitet, si profesoriat, si administratë tentojmë të japim maksimumin në brumosjen e brezit të ri, në krijimin dhe dhënien e edukatës intelektuale, administrata në dhënien e shërbimeve cilësore ndaj studentëve, në mënyrë që studentët të jenë të kënaqur me kushtet dhe mënyrën se si studiojnë në Universitetin Nën Tereza. Në ceremoninë e hapjes së vitit të ri akademik në Universitetin Nën Tereza në Shkup, fjali mbajtja dhe zëvendës kryeministi i parë Izet Mexhiti, nga ku rithekësoi edhe një herë se qeveria ka siguruar 35 milion euro për ndërtimin e kampusit të ri të Universitetit Nën Tereza. Ndërkaq, kryeministi Kristian Miskoski me rastin e fillimit të ri akademik vizitoi Universitetin Kiril dhe Metodi, nga ku tha se detyra e tyre si shtet është krijimi i kushteve dhe projekteve specifike që do të përmirësojnë cilësinë e arsimit të lartë, ndërsa ministri Arsimit dhe Shkencës Vesna Janevska vizitoi Universitetin Gocë Delshev në Shtyp. Analizat laboratorike kanë treguar disa baktere në një ushqim, në ushqimet në fakt dhe enët e kuzhinës shkollës filore Gjorgja Pulevski, ku para disa ditëve u helmuan 140 nxënës. Drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik Marian Donovska rezultatet tha se të analizave pra ja kanë dorëzuar Ministrisë së Shëndetësisë dhe inspektorateve. Drejtoresha Institutit të Shëndetit Publik Marian Donovska njoftoi se janë gjetur bakterie në ushqime dhe enët e kuzhinës së shkollës filore Gjurgja Pulevski në aerodrom, në të cilën para disa ditëve 140 nxënës ishin paraqitur me simptome të njëjta të helmimit. Ajo tha se ekipet e Institutit të Shëndetit Publik kanë marrë monstra nga sipërfaqet e punës, enët, ushqimet dhe nga të punësuarit në kuzhinë. Pas rezultateve të marra, jam informuar nga ana e mikrobiologëve se nga ushqimet e kontroluara janë gjetur bakteriet Staphylococcus aureus dhe enterotoxin pozitiv. Nga të gjitha monstrat që janë marrë nga sipërfaqet punuese dhe nga enët, vetëm në një enë është gjetur numër i madh i bakteries aeropne mezofile, e cila tregon për kushte jo higjienike. Monstrat nga duartet të punësuarve i përmbushin standardet e punës dhe monstrat nga fyty dhe hunda janë negative. Andonovska
ta njoftoi se pasi i ka marrë rezultatet Instituti i Shëndetit Publik, ja ka dërguar Ministrisë së Shëndetësisë, Inspektoratit Shëndetësor Sanitar dhe Agjencisë së Ushqimit. Ajo tha se ushqime që hyjnë brenda shkollave të vindit duhet të kontrollohen më shumë. Rreth 140 nxënës të shkollës fillore Gjorgji Apulevski të premten janë ballafaquar me simptoma të njëjta të helmimit. Në orët e hershme disa nga mësuesit kanë paraqitur numër të madh të nxënësve që mungojnë dhe që janë me simptoma të njëjta pas së cilës menjëherë është mbyllur kuzhina e shkollës. Ministria e Punëve të Brendshme ka bërë kallëzim penal ndaj 18 personave, 12 prej të cilëve policë, të cilët akuzohen për keq përdorime gjatë kalimit pikën e pagesës në Romanovc. Automjetet e tyre private janë lënë të kalojnë papaguar 959 herë në periudhën nga 1 janari deri më 15 gusht të këtij viti. Punonjës të pikës së pagesës në Romanovc, në magistralen Kumanov-Miladinovc, kanë lënë 18 persona zyrtar që të kalojnë papaguar taksën rrugore. Automjetet e tyre private janë lënë të kalojnë papaguar 959 herë në periudhën nga 1 janari deri më 15 gusht të këtij viti. Ndaj 18 zyrtarve është parashtruar kallëzim penal, 12 prej të cilëve policë, pjesëtarë të njësisë mobile për sigurinë në komunikacionin rrugor, ndërsa 6 të tjerë janë punonjës të pikë pagesës së Romanovc në ndërmarrjen publike të rrugëve shtetërore, për shkak të ekzistimin e shkaqeve të dyshimit për kryerjen e veprës penale shpërdorimi pozitës zyrtare dhe kompetencave nga neni 353 i kodit penal. Departamenti i Kontrollit të Brendshëm, Hetimeve Penale dhe Standardeve Profesionale do të paraqesë propozim për iniciimin e procedurës ndaj punonjësve të policisë për përcaktimin e përgjegjësisë disiplinore dhe do të vendosë masa për largim nga vendi i punës deri në përfundimin e përgjegjësisë disiplinore. Po mbyllim këtu këtë edicion të lajmeve të ndryshuar shikues për të takuar sërish në orat 18:55. Mirëmbrëmje.